O që ka, do të shumë shumë fishon shpërblimet gjatë muajit Ramazanit apo për aktivitete namaznate, lexim Kurani. Jo, Ramazani për Ramazan, veprat. Veprat janë të njëjta, do të thotë si në Ramazan si jesh Ramazan. Ti shpërblimi, të shpërblimi. Po, ka ndonjë disa transmetime dhe hadithe se ibadeti që bëhet në Ramazan, shpërblimi i ati ibadetit që bëhet jashtë Ramazanit, nëse dhe Ramazan e ka shpërblimi 70 fish më shumë se muajve tjera. Ka anor disa transmitime, sa që të thuhet në fila që bëhet një vepër vullnetare që bëhet në muajnë në Ramazanit, e ka vlerën shpërblimi si farz i obligimi. Nëse nuk ka argumente qarta hadithe, ka fjalë shumë nga selefi që kanë thonë me kësi. Nga se ki muaj është që mushëm, ki muaj ka vlerët nëja edhe normal, edhe qdo vepër pagur, në të kun, edhe e kundër të ndëgjoni, jo vepër e mirë, edhe qdo mëkat dhe krim që bëhet në muaj në Ramazanit, edhe ndëshkimi, edhe dënimi është më jashtë përse jashtë muajve tjera. Ashtu kuptohet, qdo vepër që bëhet në Ramazan të mirë, shumë fëshohet se vapi dhe shpërblimi, edhe kundër ta gjunaj që bëhet në Ramazan është më shumë dy fëshohet, shumë fëshohet dënimi se është Ramazanit. Gjdo vend edhe gjdo gjo e cila ka vlerë edhe pozit veprat në atë moment, në atë muaj, për në atë vend shumë fëshohet. Për shembull, Mekka është e shenjtë, për vendive të shenjta. Gjdo vit për çka e ban, ju e dini se një namaz në Mekke, sa e ka shpërblimin? Sa 100.000 namaze jashtë Mekës. Përse ndo kjo nga fakti dhe baza se Mekja është veni shenjtë. Edhe gjonat kanë shenjtëri dhe peshë. A matë një të në kurë, mos të arrujnë, se dhe gjunaat që ka bënë në Mekë. A? Sharit, ofendimet. Edhe qka? Gjdo gjonë tjera e kanë dëshkimet më shumë fishë se jashtë Mekës. Muaj ka vlerë Ramazanit. Dita Arafatit, Nata e Kadrit, a, këto kanë vlerë pesh, edhe duhet të madhërohen, edhe duhet të respektohen. Andaj, nuk ju njësit bërë kjo kanë, neve duhet më në motivu që sa ma shumë vej për të bëjmë një Ramazan. Pasi që shumë fishoj kanë, pasi se vapi është maj marë, ja vlenë me investu, ja vlenë me kontribu, ja vlenë, a, me dhënë mundin maksimal, vetëm e vetëm të mush me kanë. Ta mush mi kontën tënë me sëvapë. Kur shkuj mi botën tjetër, kena shka me qenjë kur ta ta me kontën. Jo kontën e kse dunjohës me pare, se këto e në kaluëse. Pa ta të cilët janë me sëvapë edhe, shpërblime, të cilët e shpërblime gjeneti, qka syni se ka pa, qka veshje se ka ndëgju, as mendja për neve nuk mund me imaginu. Të ashtu gjeneti, qka nuk e ja kap, nuk e ja kap radarja pa koka jonë. Allah e dhe më smitin.